mesane me marginale sot drumu mo. Sot i Matoshi. Tash au mirë gjo kjetë që e ka dojnë. Pritë se Gashi. Sot i Matoshi. Gashi e kërkuj fjallë. Dy paralele të cilat analizën të juaj e bojnë blerimin të mos pajtuat më analizën të ndë. E para paralele që nuk qëndron, në shkencat politike e kemi ato që qëtë politik krasuese. Së mund është me krasu fiqen me Mercedes. Përsa e përket prezencës së zotit Mitsotakis, apo? Mitsotakis, Mitsotakis edhe me fjalimin në kongres që e ka mojt, është rol ju jipet liderve. Janë një 15 në historitë e kongresit amerikan. Të lutë, nuk e ndërpreva. Jo, po, po, të lutë. Po, po, të qush ndodhe që të njëjtë ndihit, zyrja Albin Kurti thotë, është i zonën presidenti me Rusi. Tu e ki mongu analizë. Njëjtë ndihit. Tu e ki mongu analizë. Për çka ndodhe? Për çka e ka thirrë? Sot i Matoshi, ku e ki këtu mongu analizën? Këndej holli i juve disave, qytetarëve të lirë me drejt opinioni patjetërsueshme nga askush në Kosovë është se është jo përmbajtësore ta ke. Falëri që më anje këtë dëj. Po si amuna që ta marrë. Auna jote shumë zemër. Sa një e ki ato natyrale tonën. E jo t'ja jemi atë gjithve që të dobe të lirë. Përvesh kësaj. Por, takimi me kongresmen dhe senator, duke përfshi senator të cilet edhe kongresmen të cilet edhe ju zoti Matoshi e dini saksisht ndikimin e tyre në politikë brendë amerikane, e ka pru edhe zotin Mitsotakis, por, ku problemi apo ku është mungesa rrjedhës logjike në analizë është, kush e qoj gjurishin, tash, shansat me e taku, presidentin në zyra ovale i ki në një dy forma legale në shtetet e bashkuat Amerikës. E pagun në i firë në lobuse legale në Washington. Nuk mund me i shpidohet me lobim. Jo dhe jo. Dhe pashja. Adi që shërpun me lobim. Zoti Gashi, me lobim mundesh me taku Biden në një ceremoni, në një event, në një event, caktun ku a i kome shku më fajtë, a i kome gjithë, dhe ti e ke prind biletën, një dhe mi dolar, por jo në shpinë në zyra ovale. Jo në shpinë e bazë, me lobim në shpinë e bazë, pa postesë, shpinë e bazë, presidentit nuk shkon. Zoti Matoshi.